Në villën ku dyshohet se u vra pjesëtari i policisë së Kosovës nga kolegu i tij me 18 shkort 2022, sot është bërë rikonstruimi i vendit të ngjarjes. Sipas dosjes së prokurorisë, polici 27 vjeçar kishte mbetur i vrarë nga një shtën me armë që kishte ardhur nga kolegu i tij në një aheng privat të disa zyrtarëve policor në fshatin Zllatar të Prishtinës. Gjithmonë sipas dosjes, i akuzuare, derisa kishte qenë duke e futur armën në jakna, kishte nxjerrë karikatorin e saj me qëllim sigurimin e armës, dhe nga kjo ishte shkaktuar një shtën që kishte lënë të vdekur policën. Menjëherë pas rastit, 6 polic u arrestuan, ndërsa të tjerë prezant në aheng u suspenduan. I akuzuari, polici Fatlo Mehmeti, ishte shprehur se ndihet fajtor që nga pakujdesia dhe padashje kishte shkaktuar vdekjen e kolegut të tij. I akuzuari ngarkohet me veprën penale të vrasjes me dashje eventuale.